plazhi është servitud, është uzurfrukt. Dhe i takon çdo familjari, se vetë gjykata kushtetuese ka disponuar me vendimarje edhe në rastin e zonjës Leskaj, që familjarët nuk janë të përjashtuar nga marrja me biznes. Nuk janë të përjashtuar as nga lidhjet e kontratave që kanë të bëjnë me përdorimin, me servitudin, me uzurfruktin, janë të gjitha koncepte juridike të përdorimit një prone është publike. Është shtu duke marrë dhe rastin Leskaj që ju e merrni si ilustrim. Por për të pranuar që një lloj favorizimi ka, se jo çdo kush gjithsesi merr dot një plazh në atë zonë aq të mirë. 1500 subjekte në të gjithë vendin. Nuk ndihesh as e favorizuar. 1500 subjekte në të gjithë vendin nga të gjitha llojet. Okej. Okay. Edhe pa pasur hotel, edhe pa pasur Po si ndodhi, si ndodhi tani që një biznesmen me kaq përvojë, që ka ndërtuar një biznes plan etj., sot ka situatën e pronës nën hetim dhe spaku ka sekuestruar rreth 10.000 metra e diçka, besoj është ai trual kur do të zhvillohet investimi, dhe e gjitha është një dosje për korrupsion, për mbivendosje prone, për një pronë e cila presupozohet që është marrë me një çmim më të lirë për kundrejt çmimit të tregut dhe në fakt nuk është bler pronarit dhe pronari është dikush tjetër. Kaq vite në terren dhe me këtë qartësi të institucioneve, është marrë me politik, ka një krye bashkiak në burg për këtë çështje. Si ndodhi e gjitha kjo dhe sërish ndodhesh sot në këtë pozitë? Pyetja është e drejtë, po faktet nuk janë të cituara drejt. Bashorti im ka bler një pronë për të cilën ka lidhur fillimisht një kontratë premtimi dhe kur prona ka marrë vërtetimin e pronësisë sipas dakordësisë në kontratën e premtimit, ka bërë aktin e blerjes së pronës. Dhe nuk është e vërtet, jo 5 ditë, jo nuk e di, unë di që kontrata, nga kontrata e premtimit deri te akti i blerjes pronës kanë kaluar shumë muaj, për të mos thënë një vit. Unë nuk e di, sepse ishpronarët kanë vendosur ta shesin 10 lek dhe jo 100 lek, apo 50 lek edhe jo 500 lek. Pra këtu nuk hyn pushteti politik. Se këtu nuk ka lidhje pushteti politik. Po pse duhet ta besojmë? Nuk e di se kush kanë qenë. Po, që s'ka lidhje pushteti politik. Po pse ka lidhje pushteti politik në marrëveshje private me pronar, me një tjetër që ka dashur ta shes? Që të gjithë kanë arsyet e tyre. Kur e ka ditur se ka pasur pronën në rregull, ka thënë, "Un po ja shes njeriu të pushtetshëm se ky i rregullon letrat dhe pastaj." Në fakt nuk rezulton kështu. Sepse kur bashkëshorti im e ka bler përmes notarit, i cili ka bërë të gjitha verifikimet në të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, të cilat prodhojnë vërtetimet që kjo është një pronë e rregullt. Pra është një blerës mirëbesim. Por a kjo i bie këtë rënë shtetit shqiptar? Tani unë nuk e di se si është regjistruar ajo pronë, se si është ndarë ajo pronë kur janë ndarë MTP-t në 94-ën. As bashkëshorti im nuk ka si ta di se kush ka qenë historiku i kësaj prone. Ka pasur një akuzë e cila sot vazhdon me një procedim nga SPAK, ka disa të akuzuar dhe bashkëshorti im pa diskutim është interesuari i parë që kjo çështje të zbardhë. Ndjesh e friksuar për gjykimin ose hetimin e SPAK-ut ndaj ti? Jo, nuk ndihem as pak e friksuar sepse më duket se përmes këtij linçimi publik po mbaj një barë që nuk më takon as pak ta mbaj. Sepse është e paimagjinueshme që përfshir opozitar akuzator me një gojë të shturur dhe përfshir opinion publik i cili është mbarsur me këtë historinë që ku ka zë patjetër ka një gjë, ku ka i ministër patjetër ka një aferë, ndoshta nuk tingëllon mirë kur unë them po ç'lidhje ka bashkëshorti im, po ç'lidhje kam unë, po pse duhet ta dija unë se si është regjistruar kjo prona në vitin 94, po pse ne të cilët unë, bashkëshorti im, të cilët kemi qenë gjithmonë njerëz që kanë zbatuar ligjin deri në gërm, jo thjesht në frym, në gërm, dhe kemi bërë gjithçka hapur në dritë të diellit, do të fusnim veten në këtë siklet, pastaj ky procedim i SPAK-ut duket sikur po mbron një njeri të pushtetshëm
të pushtetshëm që mund të kishte mbyllur të gjitha vrimat për të marrë një gjë e cila dihej që ishte me cen? Jo, nuk më duket kështu. Përkundrazi, nuk jam e friksuar dhe nuk është i friksuar as bashkëshorti im, sepse nuk kemi pasur dieni as pak se si është ndara më të po janë vitin 94, apo se si janë bërë më pas regjistrimet e pronës në një kohë që nuk i takon fare në një bashki të anatemuar politikisht dhe që ka vendosur jo opozit dhe pozit në situat, por që nuk është fare asë të për tas rasore të them që nga ju ministre jashtme në takime me Blinkenin në një sukses saktuar, nuk po them masën sepse nuk më takon, por do isha subjektive, masën e suksesit e kam fjalën, por ju ikni nga ministre e jashtme, pason një periudhë heshtje politike, jotja, madje në Top Story kemi pasur dhe një moment të statusit në Facebook, ku Rama të rrejgjë vëmëndje në një mbledhje të Partisë Socialiste që nuk jeni aktiv, dhe të nesër me një herë ti reagon duke thënë në ja këtu jemi mos gabohem, diçka e tillë si logjik metafore. Ke bërë një tërheqje dhe një heshtje politike, ke ikur nga ministre jashtme në një moment që nuk pritej, mendon që konflikti bashkisë Himarës, që përfshin edhe çështjen e konfliktit me Greqinë, ka influencuar në karrierën tënde dhe në ndonjë gjë nga këto e gjen veten në një gjë që të është ndaluar karriera dhe për shkak të një konflikti politik të tillë siç është çështja e Himarës? Për shkak detyrës që kam pasur, nuk mund t'i lejoj vetes në asnjë rast që të spekuloj për një çështje të tillë. Pa diskutim që unë isha ministre jashtme kur është bërë kjo akuzë dhe kur ka nisur ky procedim, dhe kam qënë ministre e mbrojtjes kur Shqipëria lobonte për bazën e NATO-s dhe bëri me dhimbje koke shumë vënde, jo vetëm në rajon, por edhe më gjërë. Kam qënë ministre jashme në kohën kur hartoi strategjia e Shqipërisë dhe përfaqësoi Shqipëria në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, dhe pa diskutim edhe atje do i kemi dhënë dhimbje koke shumë vendeve, dhe unë nuk përjashtoj në asnjë moment, por jo për arsyeën që thoni ju, që këtu ka një fushat të madhe dezinformimi që mund vijë edhe nga aktorë të tjerë. Por unë në detyrën time si ministre e jashtme kam bërë gjithçka kam mundur që veçanërisht me Greqinë, si fqinj me cilin na lidh shumë çka dhe na ndan shumë më pak, me një vend antar të NATO-s, me një vend antar të Bashkimit Evropian, me një të ardhme të përbashkët në Bashkimin Evropian, të bëja gjithçka që ishte mundur për të çuar përpara projektet e përbashkëta edhe për ta bërë sa më të ngushtë. Ka qenë një moment përsëri që e vendosur në fokus kur ke thënë mandati i Urikim ka mbaruar. Po kjo të duket një simbolik e thon në publik e cila mund të spekulohet, ose të arsyetohet që ke hyrë në një konflikt ose ke hyrë në sinore të cilat nuk dueshin, pse ke bërë atë deklaratën mbi mandatin e ambasadorës amerikane? Atë deklaratë nuk e kam bërë unë, e ka bërë Ministria e Jashtme për të qenë krejtësisht korrekt. Dhe e ka bërë në një moment kur ka pasur jashtëzakonisht shumë kërkesa mbas njohjes me faktin që kishte nisur një proces i përfundimit mandatit dhe i pranimit kredencialeve të ambasadorit të ri nga Ministria e Jashtme, më pas nga presidenti i vendit, pat një, le të themi, kërkesë të jashtëzakonshme nga mediat, dhe kujtojnë atë kohë që kishte edhe një tendencë të goxha, le të themi, negative për të interpretuar këtë lëvizje që ishte krejt normale dhe automatike në përfundim të mandatit një ambasadori, duke i vënë disa kanotacione politike. Dhe ajo që ka thënë Ministria e Jashtme nuk është asnjë gjë më shumë dhe asnjë gjë më pak se sa është krejt e natyrshme që një mandat të përfundoi, dihej se kur i mbaronte mandati ambasadorit amerikan, ka një proces zëvendësimi, pa dhënë detaje të cilat nuk na takonin, sepse nuk ishte për ne që të komentonim mbi procedurat e një vendi tjetër i cili do të sillte përfaqësuesin e tyre diplomatik në Shqipëri. Qartë.